Në një vjetorin e ngjarjeve të 27 prillit, kur u pyet për amnisti ose falje të mundshme për të përfshirët në natën e përgjakshme, kryeministri Zoran Zaev u përgjigj. Zakonet mora da vazhjet në kozasitë. Ligji duhet të vlejë njëjtë për të gjithë. Patjetër duhet të ketë sundim të së drejtës në Maqedoni dhe gjithnjë të përcillet ideja që kjo të mos përsëritet asnjëherë më. Ndëshkimi duhet të ekzistojë, njëjtë siç duhet të ekzistojnë edhe shpërblimi. Në këtë aspekt unë mendoj se askush nuk mendon, por edhe nëse dikujt i shkon ndër mend, është mirë të heq dorë. Para 4 muajsh, kryeministri i vendit e akuzonte kundërshtarin e tij politik se po kërkon amnistinë kolegëve në këmbim të mbështetjes për marrëveshjen e Prespës. Por për kryeministrin një gjë e tillë as nuk mund të imagjinohej. Amnisti direkte, indirekte, tërthorazi, nuk kam të drejtë as unë, as Mickovski e as kush tjetër në shtet në të cilin po luftojmë për reformën më të rëndësishme në gjyqësor dhe sundimin e së drejtës dhe ligjit të vlerë për të gjithë njësoj. Kjo është e paimagjinueshme. Akuzat e Zaevit ndaj Mickovskit se po kërkon lirimin e kolegëve ishin edhe më të forta në takimin e tretë të liderëve më 23 korrik, kur palët s'po binin dakord për referendumin dhe marrëveshjen e Prespës. Kur e pas se nuk ekziston as shansi më i vogël që të dakordohemi për të folur për amnisti direkte ose indirekte, sot ishte i detyruar që deklarativisht të dorëhiqet nga qëllimi i tij turpshëm që me çdo kusht të gjej shpëtim për mentorët dhe kolegët e tij. Por pas pohimeve të shumta se nuk ka falje për të përfshirët e 27 prillit, kur u ndjen ngushtë se si kapte dot 80 vota për ndryshimet kushtetuese, kryeministri kërkoi që të zgjatë dora e pajtimit mes majorantës dhe opozitës. Eve prilika da si prostim. Ja një mundësi që të falim. Dërgoj mesazh për pajtim dhe falje për 27 prillin dhe ato që ndodhën. Të ulemi dhe ta bëjmë këtë. Unë jam i gatshëm. Ju bëj thirrje edhe shumicës edhe opozitës. Po e di se kjo ka kosto dhe jam i gatshëm që ta paguaj koston politike. Politikanët vinë e shkojnë, por Maqedonia dhe populli ynë mbesin përgjithmonë. Për arritjen e kësaj u propozua formimi një komisioni kuvendor për pajtim nacional, por deri më tani mbetet e paqartë se kë dhe si do ta falë ky komision. Por a është kjo përzierje e politikës në sistemin gjyqësor? Kryeministri Zaev thot se jo. I pyetur për kërkesën e liderit të opozitës Hristian Mickovski për amnisti për të gjithë të përfshirët në 27 prill, dje Zaevi nuk foli me retorikën e disa muajve më parë, se nuk ka amnisti as direkte e as indirekte. Por u përgjigj. Duhet i shqyrtoj të gjitha këto propozime, gjithnjë me vëmendje i kam parë të gjitha propozimet e opozitës, por dhe njëherë po përmend se nuk guxojmë të rënojmë shtetin ligjor, sepse sundimi së drejtës, reforma në drejtësi janë një ndër gjërat më të rëndësishme. Trupin për pajtim dhe falje për të përfshirët në 27 prill, kryeministri Zaev nuk e konsideron amnisti. Megjithatë, brenda 4 muajve, nga e paimagjinueshmja, tani falja e deputetëve të përfshirë në dhunën në kuvend, dal nga dal po bëhet gjithnjë e më e prekshme.